çfarë do ndodhi, maksimumi do shtrembërohesh, do budallepsesh, nuk do të funksionoj gjysmë e trurit, do ja bësh si Bërzyliku. Shdani live-in. Për dalë Gjare, jore, fare. Pastaj do ta ndryshosh emrin Bërzyliku të Pelenës. S'ka bëni pak follow çuna. Varian jani mos harxho, o këda. Byrzyliku Allia si të vllaj. Të dali që mëngjes ky, shdani live-in. Deri gjumë live. Po, o Arion, po të flasim realitet, realitet. Tjetri do hedhi 45.000 dollar. Po pse o qysh kaq kollaj, pse u ku plasën? No? Normal, normal. O vlla janë shumë lekë, qa muhabeti bëni? Zikoj qa s'bëj më vllaj me i bo. O vlla, 10 vite Po i burg. shohim bashk prap. 10 vite burg, 15 vite burg e nuk i shikon dot me syri. Qa po thua? Vlla? Ai do marrë 22.500 dollar duke kruajtur koqet, pastaj a do rri aty ngri E di sa po mendon tani ai ti sa më sa dje në një investim të çaj pishinë. Aroni e me ramsi. Të çaj pishinën ti bën një vrit ti çoj tubo nesër pishinës nga poshtë. La ramsi atë isha të mendu për komë. Gjetë o shejtan. Po e mendon O që ta qa mostre jem, për kokë djalit atë po mendoja, thash të gjej Po në jo, tub që merri nuk duket. bombën nga ato të gazit, ve e poshtë e shko kape. Po E, o ti, Aron, jo, e di çfarë po mendoja unë? Një pip të gjatë, i te i dukshëm që nuk duket. E di po kuptova unë. Edhe i gjatë deri atje. Edhe pipa është këtu që merr ajër, kupton? Bre, do i thot atij, a sa lekë ke për këtë pishinë? 10.000 euro. Na 20 e më më trapit, i bëj ca vrima më kësaj. Në ro, po si ma lexove trurin o Po burr. duket këtyre mashtrim, le Dian Musharaku mashtrojnë në Shqipëri. Duket O nonën qa Aroni është Aron, Ani, Shqipëria mashtrusa ka bollë gozak, duhet me gjetë një profesion tjetër. Provoj një fuqishëm o kozak po ndëgjosh. Jo, vlla, jo, pa bas, e mora një bas, më shtua më bas e Po bo. ta dha bastin 2 minuta 30 sekonda, tha ai 5 milion pik. Se mba dot, vlla, jo, është e vështirë shumë. O Arion, të provoj atë me 2 minuta vlla. Provoj me 2 minuta, hajde. 2 minuta, qa gjuan? Po të gjuan 5 TikTok 200k. 200k, okej. Hapeni kon, prit shkoja jo. Kemi më balon gozakun pishinë. Hajde, gati, kur them unë gati, 1 2 3 jepi. Po. Aha. E çdo malin gozakun pishinë. Vazhdo. Vazhdo re. Ku dhe kokën theu, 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 kokën lum. Ashtu. Prinzori. Jo, po pse s'po ktheu, ktheu. Jo, re, jo, dale, futu tani, se e shikojmë sekondat këtu kur të zhytesh. Ti vi sekondat, orë të sash, mos ashtu. Haxhe, nuk po pse vlla këto po të falin lek ti thua që s'po të jep asnjë lek. Kur e shikoj se të shoh do sekondat. Sa është? E 35 e ke. E 30, futu e 30 jepi. Bravo, E tani e 30, fiks. fiksu fut. 31 mos, ja ama një sekondë që se gjyna Ai aty. zor. Ja, Ja po e çoj falin. 2 minuta 200k direkt. Të pasa papa. Prit, dhe s'kera, ha? Po e ke dorën tjetër. Bravo. Nuk është mbytur kozakut ke qenë xhaxhi, jo akoma, mos qaj, e shpejt. 24 sekonda e ke mbajt. Lodhe, jam lodha, Aron, jam lodhë shumë, Aron. Ka që më kapën matën e kisha fut ca tubo në thua. Çe po njëra nëse do ne se burra. Ore. Kroati thot 24 minuta 33 sekonda. Ore, ka njerëz që mbajnë shumë e vlla. Kroati o vllai është në librin Kinës thuaj aty, është një Po, as 60, as 30 sekonda se ke marrë këtë Po dorë. kozak, po të fusim Klevis Çelën e në det, nuk del pa 3 minuta. Po mirë fute laj. Pa 3 Klevis Çela. minuta nuk del. Po Nuk po. të del me vërtet, jo me shaka. Ja Nuk si ai del, nuk o del o ti Aron. Pa i ka dhe më po stërvitje. Ja, zë bas me kam. Ai nuk del më po fut. Por vlla, për 22.000 dollar nuk dalun ore, i qim motën, bëhem duare kokë kem bashkë aty e desa po thasin veshte vlla. 22.000 dollar ç'a muhabeti bën? Vetëm mos i bët këtë nime se t'japun 40 në krah tjetër, aman ere, më na fliqe, se je profesori 40 vjeç, ere, s'do dalësh dot, do kesh fuqi, do t'jetë tensioni pishin vdiqe. Të ra tensioni atje iku bre për Ahmet. Mirë kjo, mirë kjo. Po do të do të futet Ej, tjera. do ta lum pasaj do hap gofon në emrin tënd të transportojmë ty në Shqipëri o vlla. Pa nuk më let mos e u kam burg për të bërë, do Të të na kam hapësh punën re. Të na hapësh punën re. Ore, po Një po është edhe i vdiqa, madh, i ka dy fish. O vlla, po vdiqa, unë po burgu kam për ta bërë me këtu. Hidhi aeroplan, thotë, nuk ja hedh e gënjeva, s'dua t'ja hedh, më, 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 më stresoni koti mua, hidhi avion, s'dua t'ja hedh. O Aron, po ti ça merresh me ata, hidhi kur të çohet kari ty. E, zoti i madh, ore. Ku t'ja do. Ti ull edhe fare në qoftë se s'do. Na bën një 300 vet follow, o Gjuajtë çuna. një milion herë ti vlla, ke bërë respektin. Jo, jo, do të jetë lash llafi, nuk është më bet. Ose ça trapin hiq vlla. Do ta provosh një herë për 2 minuta. Ose ja, ja, se mbaj, jam lodhur një, nuk. Tash mirë që pare Arion që e mban 1.30 ai. E E mba po pse s'më da, pse s'më shkruat në WhatsApp ti të shkrofsha në letër cingarin. Mos, të thash, Jo, mos, jo. mos, se e mban. Unë thash me zërë, të shkruaj në WhatsApp. Se unë e thash. Aroni ta dinte do këm ngulte për 1.50. Ja. Unë të thash kaloj mbi 1.30 e vëlla, se e Edhe mban. edhe po se mbajti ju thash, edhe po se mbajti t'ja gjuaj atë avion, s'ka gjë thash, po që u përpoq gjithë ato herë. U përpoqa, po nuk ikja unë ore pa e kapur atë, i vetëm i vdekur. 1.30 e mbaja unë. Po 2 minuta është shumë, se kur shkon te 1.30 a vlla, ke një ankth brenda sikur po po mbytesh. Filluan këta e mbaj unë të 2 minuta ça do më japësh, do të jap një lines. Po ikni e tutje, ju nuk po bëjmë lojë këtu ça do më japësh thon këta. Ne po e bëjmë për qef, nuk po e bëjmë ne për kështu. Po disa rritet live kur them unë do zhytem, shkon direkt 5000. Presin që të vdes o Aron. Si që të vdes, no. Nuk vdes jo, nuk ka shumë gjë. Po unë them, Po unë kam vlla, po besim se e 24 mban. minuta o ti Aron është shumë siç i ka mbajtur ai rekordi botëror. Është stërvitur ai goza. Thash, të thash 25 avion unë ty. Po, 30 ke. faleminderit. Ne vetëm për inat të këtyre që thonë mos ja gjuaj. Po Ne qa, e ti na ke gjuajtur neve për qef miliona, vlla, sa herë ke gjuajtur ti mua, aj, ashtu ti janë gjithë si ty, vlla. Dhe keni këtë muhabet. Ej, o, Aron, si ka mundësi, 25 Arion, minuta, ore, mos vlla. më bëj mua Ari- Aron. Arion, Arion, më fal, më fal. O ti, Arion, si ka mundësi, vlla, 25 minuta frymën në në ujë, vlla. Se Ti di. e shpjego ti, profe. Bëjnë stërvitje gjatë gjithë kohës. Për shembull ti po ta vazhdosh këtë lojën gjithë beharin, në fund ti do ta mbash 2 minuta e gjysmë, 3 minuta. Jo, jo. Po, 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 si kemi. po. Po, po. Po, të bër, ti praktik një orë bëre këtu që vjen, çove një një Po minutë. goza, po se pse përgatitet trupi o vlla. Përgatitet Po, po, trupi jo, stërvitet. E kupton? Edhe stërvitet mushkëria vlla dhe e mban. Ja, të gjytëm dhe një herë, unë ta stërvis prapë. E kam seriozisht. Oh, shiko, shiko zhapiku, shiko, shiko zhapiku në pishinë, një zhapik ore. Streme shejtani. Po kanë lumë. Lau. Lau. Qa të kujtua? A ti ti vesh e, në momentin që ti jetë gati për të dalë, ti vej në njëri ta mbaj poshtë. Ja me ko ta a, të ujtë. Ku e gjeti gjeti. Koka në lumë të gjoja e... Ko ka lumë, ko ka lumë, vllai, po i mori 30 aviona aty. Jo, po të vdisje sot, do t'ishe vdek një, një ditë me atë Papa Gjon Pali që vdiq ai në Itali. Qia e rob. Po, që vdekur në ditë të Do shenjtë. merrje emër ti, do merrte lek denarua nga reklama, do pasuronte tre fise mbrapa. Po vdiqa unë, nuk më intereson ç'a bëhet mbrapa. Sa nga vallej. Arion, kur do, o, Arion, kur do vish në Shqipëri, ore? Kismet muaj tjetër. Të pres të ham një kec atë te pelon. Se jo, kismet na muaj tjetër. Po, s'na ka kënaqur sot për kuptimin. Po do ta bëj me dënim kush do pagoj kecin. Po, Ashtu më thotë. Po ti vetëm hajde vlla se do të japun jo një kec, po 10 keca do t'i pjek. E sa i keci gjys avioni bën po, e. Ama gjithë avioni bën. Sa bën keci gjys avioni? Unë po t'jap një kope me keca ty Një katër kope me keca, e roshi. Kope me keca, ba. E po, kjo. Arion, pa ne nga Fiberi, a, a ke gjuajtur vlla se këtu ke... As jam futur fare, as e kam instaluar. Nuk e ke instaluar, a? Ja. Po pse i dhe 30, thot ky, ti i dhe O gladiatori, o çuna, shumë faleminderit për Sa respektin gjithëve. 25 skeca unë, po ishin një dy dhi, Po, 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 ishin po, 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 rrugës, bën 30. Pollën ato. Një dhi polli dy keca. 1500 dollar. Po gladiatori. Matematikën më thënë mua si Lul Basha, po pra, na që kam. Po, e, po me matematikë si Lulzim Basha ti dhe je këtu ku je, imagjino të kishe matematikë si Einsteini. Profja po mendohet thonë këta pse s'e bëra unë dënimin. Atë po mendon dhe vetë unë. Profja. Atë po mendojnë vetëm, këta të po mendojnë profja. Hajde, mendja, hajde. Po Vjosa të belen, respekte të rujtë zoti. Gladiator. Pa bukë sot njeri mua. Po pa bukë të zorthar jam, ça të bëj? Po, po. Je shumë keq, valla, je shumë dobët. E, a ja çove, ja kam nisur kopen, rrugës janë. Në bari Po botë. jam me keca erdhi o çuna, do shtrihem këtu, edhe do them erdhën keca. Mos u shtrije se të vine i capër e shejtan. Ja do i cjatë. Merlo. Moza. Ku je Merlo? Ajo, se ti je nga Tepelena, kush është mish më i mirë, i kecit apo i qingjit? I qingjit, o i qingjit. Po dhe i kecit nuk në varet si e gaton, ta gatosh në saç për shembull i kecit. Hell, ça No, sa, hell, Ne valla. i qingjit, ne atë traditë atë kemi qingjin. Edhe keci nuk është. Mirë, të mirë janë të dy, nuk e qa thoja. Ja, ja, Po le se po na shkon goja leng, po na kujton. Është një soj si po, Është një edhe më shkec, shumë e majta e në kec, pjata. jo. Po e kozak se s'kam pyetur, për kë do votosh ti re? Me kë je? Me Tom Doshin vlla. Ore, me Salin apo me Edin? Është me Tomin ai, merret ai me njëri tjetër. Po ai s'ka do për Kundra Edi kryeministër. Ramës. Për kë e kryeministër je, Berishën apo Ramën? Berishën. E demokrat, bravo. Po jo vllai, po na mbylli TikTokun o vlla, ça do vit na mbyllin dhe brenda. Ah, Ta linte hap TikTokun do isha me PS. bravo. Para Partia Demokratike rroftë Tiranë. Partia Demokratike. E bëri reklama i Byzylyku, tha para Partia Demokratike rroftë Por, Tiranë. tha. se qa bende atje ai me atë bidonin, daba dub, daba dub. Ai e di. Bruxelles. Në lojë fundit se do ikem se kam hap spitalin dhe arrestoa pacientët tu te dera, duan të vinë. Ja, thua. Gati, e? Drejton lesh me çekiç o Fleksi. Jo, re, Erlo, jo. Hajde loja, hajde. Pa ju regja aty do t'i bjen thonjë pishin, nuk del ma i qiu nënën. Edhe mbrëm s'kam dalë më. Po, re, gladiatora. Të Pelena, jo. Ku me dalë më, më vllai? Me zi e gjetë. Qa punë e Atë, inshallah, me rroftë shpire, o ajo. Me ndërtim. Me me ndërtim në Angli dhe në Australi. Gjigolo të qasa. Po nuk është me klor pishina, ku pyet për klorin ai re? Ku pyet për klorin? Bre, ajo pishina, ajo pishinë sot ati, hajde, hajde. Ai, Ai e ka bërë shurrën deri tani ai ka 5 orë, një 10 herë shurrën. Po më Kozaku. E bona atë të dyshës. E jo, sa bëj do të dyshëm vlla, shumë. Po po Ore, pse po ma stërviti nga javi kap dy. Me net një javë, po, do bëj shumë prova, do filloj të bëj prova shumë. Po E di do po hyj, vetë do të vrap. bash ma oferta, 2 minutë. ti mos tregoj që po bën prova, e kupton? Ai ti e Po rri. za. A, Se mori gjysmë verë Ti pishina. bove çik vrap që do të vi fryma. Allah, Se mori Po, gjysmë po, verë vrap. pishina. mori se i kanë hedhur klor. Ke bërë shurrën 4 herë deri tani se dukesh në kamerë. O, qa Arioni është, e roshi. I pikë të nanci, vlla. Leoni thot Kozaku është Tiranë e dorë. thot. Prandaj se nxjerri dorë jashtë. Një gandon. Ej, ika unë o kozak mirë pafshim, o Ah, si ciao, respekt. Respekt. Profe, ciao, të përshëndes. Respekt. O Kozak je i madh Kozak. Olca. O Kozak i nxorë pushimet ti, thuj ç'dush. Ëh, mirë, mirë. Ka nxjerrë, ka nxjerrë tre fish sot ai. Me i zhytje. Ja, ka në një ofertë në një tjetër. Profesor, do në i basti. A Kozak ç'a thua ti ku? Do të marrësh mendin nuk more. Pak more ti. Ja, për të Profesori i bi veç me të pyet fare. Jo, jo, vetëm me të mbytë Kozak. Unë nuk kam mëshirë, unë të mbys. Vetëm ashtu ndryshe vallahi billahi nuk e lëshoj. Tani ti Ura, bëre thuj këtyne, thuj të na bëjnë, të na bëjnë follow këto t'i bëjmë Bëni follow 100k. gjithë Nazarin, bëni T'i gjithë bëjmë follow. 100k shpejt e shpejt. shpejt e Bëni shpejt gjithë. çuna. Krejt follow në atë katranët. Erlo Kingu. Po ore, i kaloi 1 minutë e 45 sekonda, vetëm ashtu e valla, ndryshe jo. Rejgjën, po, s'ka me bo, më Është e frikshme tani e. Seriozisht e keni ju? 1 minutë e 40 sekonda po. 1 minutë e 30 sekonda kur të duash bishe bastin. Jo, jo. Po i Atë- bo edhe 40 më kozak, o kozak. Po gjithmonë kur futesh, merr frym, çoje e futu. Mos e maj frym, mos e maj kështu se kështu se ma. Të rri qi- gjendje të lirë fut. Vetëm ashtu 1 minutë e 40 sekonda, 1 minutë e 30 ti bere. Tani Ka gjuan ti? 1 e 30 nuk t'jep njeri re. Qa Qa gjuhan gjuan? ti thote? Ha, që kam i me le në pishinë. Që nga mirë. Kur ta shoh Bueno, si e visin ti sot këtë këtë morë i kovë aty, të këtë dalë jashtë, thot, kam oferta të mëdha. Servisi po e po kërkonte, po më duket se e mbylli live-in. Apo e mbylli po kërkonte, i po thoshte ta ta bëj unë. Po ai ka një gjë sa i mërzitet, nuk pret dot. Po. E ka sedrën e modha e kur preket shpejt. Preket shpejt me vërtet ai shejtan. Atë e ka të keq ai. Po jo, vlla, po këtu a ke hy me me bo shaka, s'ke pse më u prek. Ë, ai deri telefon. Çfarë nuk ke telefon? A njëra ai nuk edhe në telefon përgjigjet keq re, të po kime. Kujto se është TikTok, a? Po vlla, përgjigjet keq, e kupton, në përgjigje sikur i ke ndonjë gjë për borxh, sikur i ke në qafë, se çka një tip le të Jo, nuk po them se e ka me të keq. E ka nga budalliku se është shumë i mirë këtë vizme, e ka nga budalliku në herë. Tani ai pse mu mund të jetë mërzitur, pse se bëmë atë me dënim ne për ta futur në det. E kupton? Mund të jetë mërzit, a? Por, Po i ky holti të futem unë. Po ti më thoshe më këtë vizë se i kësha unë, vlla. ja bravo, pse s'të tha ty ai? Të të shkruan një mesazh, thoshte atë Ti det pa. thoje, bra, se holtë, më hapi që krau, vllai, të futem vllai, t'ja tregoj këtyne se si merren lek. Por e u mërzitët se po priste kot. Po ti pse s'te më Klevis? Ja se Sa lirosha mërzitja unë. po kalon, o visi ime. Ti do t'ja bëj më nuk Ai do e zbesin di. këtu. Prandaj e mbylli live-in ai thotë. Ja ta marr një telefon. Takuar. Ja ta marr një telefon. Hajde, hajde zbresin tani atje. Mira, mira. Jo, shkolla po mbaron. Or të visi vogël. Po do dal po thafe kë? Po i vete, apo i vajti, i vajti. Ja dhe shkolla po mbaron. Të hapër valla, shikoni. Për këtë gjëra. Dhe. Ë, Ure Kozak, e sa di do rrish aty? Iki nesër, edhe nesër. Pas ke me bere në intendantiv në darka si duket. Me bere në goditje aty. 30 keca i mora unë. Are vlla, s'bes fjalë fare. Të pollën dhit pa ashtu, pa i ruajtur fare. Po dhe në dhit, tamam. Me 1 minutë e 30 sekonda. E, ku iku Arioni, ku iku Arion? Është live. Live është. Kam pjedhur dhit, thuaj. Është live me qyfyre ai, atë ai atë do do të shtyjë gjithë me qyfyre, s'ka çfarë bën. Ka rrush. Apo ne donim ta shu Kozakun e vëlla. Kozakun e kishim, nuk e kishim asnjë tjetër. Kozakun donte Klevisi e vëlla. Po pse mua kopjon Klevisi, ça bëj unë po dhe Klevisi? Në telefon Pa super. i gjojë kur e pa që kjo, kjo skemë heci, pse mos ta kapi dhe i kohën. Po ai ne e dim që e dim që ai e mban në Kozak, se ai është lindur në, në Vlorë, në Po, ujë, në cuidado, det. po, cuidado. Atë e dim ne që ai e mban. Ai e ma, ai thy rekordet, o vllai. Qa thua, atë e bën ai, atë e mban. Ai del eh, pa plotësuar minutat lart. Po qa thuti, o shoku, ai e merr orën me vete. E mirë, mirë. Ai e merr orën me vete, thot pa, pa u bo kjo s'dalun. Ai e mban telefonin, kjo kronometrin e ri. Nuk e, nuk, nuk vë njëri baste me atë se ai është futbollist. po. Ore vlla, ai e bën, e mban. Këto baste janë për drogaxhit si Kozaku, por jo për sportista. Po. Edhe ky se si e mbajti një minutë e një sekonda. Ha? Po si ka dy ka ka dy ditë që po këtë muhabet, o vlla, normal që të hapet ajo. Po, hapë më shpejt, po. Unë e kam pas majt shumë fare, profesor, kam qenë mundje, kam pas shumë frym. Edhe tani kam frym, edhe kur los futboll du vetë çere kore sa të lirohem, a kupton? Ne Po marrë. vjen fryma. Po kur kam pas qenë mundje, kam pas shumë frym, o vlla, shumë fare, a kupton? Kisha më u lodh në herë. Ja dhe kecat ja po vin. E pa avion ato, do çuna dhe goca. E njini ju kush është ai apo se njini e vlla, se e pa avion ato. Ore jeni mirë ju apo jo? Po kush thell, pa ike vlla, ai hu për shef, o shok. A e dini kush është apo se dini një pa mirë. Ai Se hu për komentoni. shef, o Herman. Po 30, po e 300 avion apo të kishte vënë pas. Sa TikToka ka po ai me nivele kështu të mëdha. Po vllai, po Unë qa kam pas tre diskutoni kare. për Aronin o bishë, se Aroni o biliarder o bishë, më ka gjujt nga 10 luana për qef. Mos e komentoni fare, se i gjun kur t'i doj trapi atij, do vllai. Leo profesor, mos i lexo komentet qa thojnë për Aronin. Tani Aroni si tani që e vunë edhe në sedër ti kozak që i the mos i hull fare. E. Po vllai, ai për kokë motrës së Olc, më vdek familja, më ka pas gjujt nga 10 luana për qef rrop të motrës. Po e di se e kam pasi u gjut gjithëve po. Ai ku e rru trapin ai, ai po bot, ai do me shty kohën e ta trapin o vllai. Po po po. Ku i gjete këto? E rruan trapin ai për 30 avion. Era corriendo jugamos que esto es un tramposo. Estaba Cuidado, viendo. cuidado. Estaba viendo cuando él estaba contando estaba. Da igual, que te voy a- Jo, do ikin tani. A kozak, po ku je? Green Coast je? Po.